se do të ndalemi pak e të mendojmë sa e sa njërës kanë ardhur në këtë botë e sa e sa të tjerë janë larguar. Dikush ka lënë gjurmët e ti e dikush tjetër është harruar. Dikush e kuptoi rolin dhe misionin e ti në këtë jetë e dikush tjetër iku pa e kuptuar. Por, në të vërtet, cili është qëllimi i ardhjes së njeriut në këtë botë? Njeriu ka ardhur në këtë botë me vullnetin e Zotit dhe ka ardhur me detyrën për të perfeksionuar, për të zhvilluar, duke nxënë, duke mësuar. Detyra e tij kryesore dhe qëllimi i krijimit të tij është që të njohë Zotin. Dhe duke e njohur atë, ta dojë atë dhe pastaj ta adhurojë atë. Qëllimi i njeriu në këtë botë është që njeriu të arrijë lumturinë e vërtetë. Lumturia e vërtetë njihet vetëm duke e njohur dhe duke adhuruar Krijuesin. Nëse e vendos këtë qëllim si qëllim primar në jetën e tij, do të arrijë çdo gjë për t'ia dalë mban në këtë botë dhe në botën tjetër. Ashiku al-awwal lil-ibada. Njeriu është krijuar për adhurim, thot Allahu, por gjithashtu na ka urdhëruar që të punojmë, të mësojmë e të përpiqemi mbi sipërfaqen e tokës, që të jemi robër të lartësuar me adhurim tek Allahu. Allahu ka krijuar këtë tokë, këtë njeri madhështor, që ta mirëmbajë e të kujdeset për të. Ai ju krijoi ju nga dheu dhe ju a bëri atë vend banim. Ju urdhëroi të përkujdeseni për të me mirësi, me dije, shkenca mjekësore, inxhinieri dhe me çdo gjë që i sjell dobi njerëzit. Njeriu si vetë qenje humane, për kuptimin e tij në jetë ka dhënë shumë shpjegime. Shpjegimet kanë ardhur në lidhje me teoritë shkencore, me mistikën, me metafizikën, me filozofinë dhe me shumë gjëra të tjera. Njeriu ka ardhur në këtë botë për të qenë i trashëgueshëm dhe për të qenë vazhdues i brezave të tjerë. Jeta është e shkurtër. Problemet e saj janë të ndryshme. Cilidoj që ka ardhur në këtë jetë, një ditë do të ndahet prej saj. Disa vinë e disa ikin. Mendo mbi gjeneratat e kaluare se çu bë me ta. Pyete dheun e tokës se ku mbetën gjurmët e tyre. Sado që ne të jetojmë këtë botë, jeta natyrisht është e shkurtër sepse ka një fund në këtë botë, po ka një përjetësi në botën tjetër dhe me këtë jetë shkurtër neve fitojmë botën tjetër, kjo duhet patur parasysh, prandaj ne duhet i japim rëndësi kësaj bote aq sa vlerë ka ajo, aq sa e shkurtër është ajo dhe t'i japim vlerë botës tjetër aq sa e madhe dhe e pafundme është ajo. Për shembull në Kur'an, në surën Kasas, në ajetin 77, Allahu na tregon dhe na thotë që me atë që Zoti ty të ka dhënë, kërko që të fitosh ahiretin. Por mos harro atë që takon edhe nga kjo botë dhe bëj mirë, ashtu si kurse Zoti të ka bërë mirë. Dhe mos bëj shkatrim në tokë, sepse Allahu nuk i do shkatrimtarët. Pra, kjo botë është një sprovë dhe një mundësi për të fituar botën tjetër. Prandaj kemi ardhur në këtë botë. Zoti na ka sjellë këtu për të na sprovuar se kush do të jetë në punë mirë, kush do bëj punë më të hajrit. Lum ai që e kupton sekretin e kësaj. Ai që nuk e kupton sekretin se është i përkohshëm në këtë botë dhe punon sikur do të jetë i përjetshëm, ai ka shumë shanse që ta humbi këtë botë. Ai që e kupton që është i përkohshëm në këtë botë dhe punon për botën tjetër, ai do të gjejë lumturinë edhe të kësaj bote, edhe të botës tjetër. Dihet që jeta është e shkurtër, sepse jeta është një tren lëvizës. Dikush e ka stacionin më të afërt, dikush e ka stacionin më të largët, por ti duhet t'jesh vetvetja në atë par, duhet t'jesh njëri, duhet t'jesh i drejt, duhet t'jesh human, duhet t'jesh njërzor, duhet t'jesh i pranueshëm për të tjerët, duhet t'jesh bamirës, pra të shpëndash mirësitë të tjerët, dhe që t'jetosh jetën, duhet t'lesh gjurmë në të. Al hajatu kasiratun, hadha kelam... Jeta është e shkurtër. Këtë duhet ju a drejtojmë njerëzve racional. Nëse jeton 100 vite, 120 apo 150 vite, gjë e cila është shumë e rrallë, prapse prap në krahasim me jetë gjatësinë e kohës në tërësi mbetet e shkurtër. Atëherë, ajo çfarë kërkohet për njeriu është që të sigurohet që kur të largohet nga kjo botë, të ketë grumbulluar thesare mirësish, të cilat do t'i shërbejnë njerëzve të kësaj bote, por do t'i shërbejnë edhe atij për ahiretin e tij.
Duke pasur parasysh natyrën e kësaj jete dhe se sa e shkurtër është ajo, Allahu jo vetëm me jetën e krijesave, por me çdo gjë që operon në univers, çdo gjë e ka bërë të limituar. Duke pasur parasysh natyrën e krijimit në këtë jetë, që çdo gjë e krijuar është e prirur që të zhduket, ne kuptojmë që edhe ne si qenie njerëzore kemi lindur dhe një ditë do të largohemi nga kjo botë. Ajo që ne na takon si njerëz është që të përpiqemi që këtë jeta jetojmë në formën më të mirë të mundshme, duke lënë gjurëm sa më të mira dhe të punojmë për jetën e përtejme. Unë nuk merem asnjëherë me gjatësinë apo me shkurësinë e jetës, sepse nuk duhet më ikë asnjë çast. Në këtë mënyrë e kam organizuar jetën dhe nuk kam marrë pak rezultate, sepse për mua çdo çast duhet kthyer në mjet për të realizuar qëllimin. Çdo ditë i caktoj qëllime të cilat kur i realizoj më sjellin gëzimin, në ndonjë çast edhe më lumturojnë. Kjo është arsyeja që kështu do të veproj deri atë ditë sa të më ketë dhënë i madhërueshmi ditët e mi. Njeriu në veten e tij është egoist nga natyra. Njeriu kërkon gjithmonë të mirën e mundshme për veten e tij. Por ai harron që në këtë botë ne jemi pjesë e ciklit të zhvillimit historik. Do të thonë jemi pjesë e ciklit të zhvillimit njerëzor. Ashtu siç janë larguar brezat të tjerë, ashtu siç janë larguar qytetërimet të tjera nga këtë botë, ashtu do të largohemi edhe ne. Gjithë secili prej ne lind, rrit, zhvillohet dhe në fund fare shkon në përjetësi, do të thonë shkon në botën e amshushme. Ne të gjithë duhet që gjatë veprës sonë, gjatë jetës sonë, gjatë zhvillimit që ne kemi, qoftë në punë, qoftë në jetën e përditshme, qoftë në familje, duhet me do e mos që të jemi të mëshirshëm në vetë jetën tonë, të jemi mëshirshëm në atë që ne bëjmë, në atë që ne përcjellim, dhe njëkohësisht të luftojmë që nesër pas nesër të jemi pjesë e xhenetit. Kur të zgjohesh në mëngjes, mos e prit mbrëmjen, se ndoshta kjo ditë e jotja është e fundit, dhe s'të pret koha të mendosh për të djeshmen që kaloi, e as për të nesërmen që akoma s'ka ardhur. Njeriu ka në vetvete të mbrojtur një ndjenjë përjetësie, por përse ekziston kjo ndjenjë, kur kjo botë është e përkohshme? Njeriu vërtet është i përkohshëm në këtë botë, por ai është krijesë e të përjetshmit. Dhe duke qenë krijesë të përjetshmit, ka një lidhje të fortë shpirti i tij me të përjetshmin. Dhe prandaj, dhe në brëndësinë e njeriut, në zemrën e njeriut, në shpirtin e njeriut, është dhënë kjo ndjenjë përjetësisë dhe një ndjenjë natyrshme që sepse njeriu nuk e ngop asgjë në këtë botë, çfarëdo që t'i japësh, një lumturi që në fund mbaron, një gëzim që mbaron, një arritje që mbaron, një sukses që ka fund, nuk ka asnjë domethënie për njeriu. Njeriu do më shumë, do më shumë. Zoti ka premtuar njeriu që do ta ringjallet në botën tjetër dhe do t'i dhurojë atij përjetësinë. Dhe këtë e ka shpallur nëpërmjet librave të shenjtë, e ka shpallur nëpërmjet profetëve që ka dërguar 124.000 profet, e ka shpallur nëpërmjet njerëzve të dijes dhe të gjithë kulturat dhe të gjithë qytetërimet na tregojnë për një ndjenjë të natyrshme të njeriu dhe të njerëzve për botën tjetër dhe po ashtu e ka ngulitur thellë në ndërgjegjen njerëzore këtë ndjenjë të fortë të përjetësisë. Pra njeriu do që të ketë përjetësi dhe kjo është kthyer si një lutje më natyrshme, lutja më e fuqishme që ka njeriu. Dhe neve po të shikojmë, Zoti i ka dhënë përgjigje të gjithë lutjeve të natyrshme të njeriu. I ka dhënë syt dhe i ka dhënë dritën, i ka dhënë veshët dhe i ka dhënë tingujt. I ka dhënë nevojat e ndryshme që njeriu ka dhe i është përgjigjur për të gjitha ato nevoja. Dhe kjo është një tregues i madh që Zoti do t'i japë atij përjetësin pasi i ka dhënë edhe këtë ndjenjë për dëshirën për përjetësi. Ash-shu'ur bil-khulud ربما هو فطره انسانيه او هو ndjenja për përjetësi është pjesë e natyrës njerëzore. Njeriu gjithmonë dëshiron dhe kërkon përjetësinë. Në fakt kjo është një nga të drejtat e tij që të mendojë rreth saj. Askush nuk mund të ndalojë njeriu që të mendojë për të dhe ta dëshirojë atë, por duhet të jetë i kujdesshëm dhe të kuptojë ku është përjetësia, si mund të arrijë atë, si mund të arrijë atë me sukses. Fatkeqësisht, disa mendojnë që përjetësia është këtu në këtë botë të përkohshme. Por kjo është një botë kalimtare. Kjo botë është një prej shkallëve të përjetësisë, por nuk është përjetësia. Ajo të shpije tek përjetësia. Nëse njeriu e kërkon përjetësinë me gjithë dëshirë, duhet ta bëjë këtë dynjë mjet udhëtimit drejt përjetësisë së vërtetë.
Përjetësi e vërtet për ne njerëzit e besimit është përjetësi në begati ose përjetësi në mjerim. Kush e zgjedh këtë, këtë zgjedh njeriu me veprat e tij. Man alladhi yakhtar yakhtaru al-insan bi'amalihi ma yuhassiluhu. Dëshira për të qenë të përjetshëm është pjesë e jetës, është pjesë e egos dhe zhvillimit të njerëzit. Por siç e dim nga historia, janë zhdukur qytetërime të shumta, janë zhdukur brezni të shumta, të cilët kanë kaluar në përciklet e zhvillimit, kanë lindur, janë rritur, janë zhvilluar dhe më pas janë larguar nga kjo botë. Por është e vërtet, sepse kjo plotësohet në botën e përtejme, dhe ne duhet luftojmë që gjithmonë të jemi pjesë e xhenetit ose pjesë e parajsës. Mendoj që e mira e të mirave është ta kuptojnë që jeta është e shkurtër, por njëkohësisht është betejë dhe ajo më e rëndësishmja, çdo ditë duhet mos na kaluar pa punuar. Sepse e dëshmojmë veten nëpërmjet profesionit që bëjmë, por mos harojmë, njeriu nuk duhet bëj vetëm punë fizike. Ka shumë detyrime të tjera që janë punë po kaq e rëndësishme, siç janë mbështetja shpirtërore, siç janë kontributet kombëtare e kështu me radhë. Ndaj gjithsecili, çka rëndësi në çfarë moshe, duhet ta kuptojë që këtë dhuratë që është ynore, duhet ta kthej në blerë. Në blerë për vete, për shoqërinë dhe më gjerë, për Adheon, për Evropën, ku duam të integroj me kështu me radhë. Njeriu duhet ta jetoj jetën e ti në përputhje me atë që Zoti i kërkon ati. Duhet ta jetoj jetën e ti në përputhje me qëllimin e krijimit e ti. Dhe qëllimi i krijimit e ti është që njeriu në radhë të parë të zbatoj ato që i ka urdhëruar krijuesi dhe në drejtim me kënaqësinë e krijuesit. Në momentin që jeton me këtë ndjenjë edhe me këtë vetdije, edhe jeta merr kuptim, por edhe do të ngjelet një kujtim i bukur. Zoti urdhëron mirësinë tek njerëzit. Urdhëron që ai nga njëra anë të jetë i nënshtruar ndaj Zotit dhe ta adhurojë atë për çka ai dhuron, edhe për çka ai është, sepse ai është Zoti i gjithësisë, i patëmeta dhe i plotësuar në çdo aspekt. Dhe nga ana tjetër, e urdhëron atë që të jetë i mirë me krijesat e tij. E urdhëron atë që të veprojë mirë ashtu sikur se Zoti ka vepruar mirë me të, ashtu sikur se Zoti ka adhuruar atë, edhe njeriu të jetë dhurues. Pra në çdo moment i jetës ti të jetoj me këtë vetdije. Ktu është dhe thelbi i natyrshmërisë njerëzore. Pra njeriu në natyrën e tij është krijuar që të duhet dhe që të dojë. Në momentin që jeton brenda këtyre konturave, edhe në këtë xhadë të gjerë të mirësisë, atëherë ai do të ngjelet një kujtim i bukur në këtë botë. Para që është më e rëndësishme është që ai do të shijojë në botën tjetër të gjithë ato bëmat, veprat e mira të bukura që ai ka bërë në këtë botë. Gjatë jetës sonë duhet punojmë, duhet lëmë vepra të mira. Duhet lëmë vepra të mira në edukimin e brezave, në përcjelljen e të mirave, në largimin nga e keqja dhe duke qenë se jetojmë në një botë e cila në vetvete mbart edhe të mirën edhe të keqen, duhet luftojmë që të grumbullojmë gjithnjë e sa më shumë të mira në mënyrë që vepra jonë në këtë botë të shpërblehet në botën tjetër. Allahu i ka dhënë njeriut nevojën, ndjenjën e uris, i ka dhënë stomakun njeriut edhe i ka dhënë gjyrat që t'ja përmbushin këtë nevojë. Allahu i ka dhënë njeriu ndjenjën e dashurisë, për ta përmbushur këtë ndjenjë ka krijuar njerëzit që ta mbushin atë dhe t'ja përmbushin këtë nevojë. Allahu ka krijuar ndjenjën e përjetësisë dhe sigurisht këtë nevojë ne Allahu na e premton në Kur'an që do ta përmbush në jetën e përtejme. Duke qenë se jeta e kësaj bote është shumë e shkurtër, nuk mund të përmbushet përjetësia në këtë botë, por në jetën e përtejme. Duke marrë parasysh natyrën e kësaj jete që ne jetojmë, në cilën profeti jon sallallahu alejhi wasallam na këshillon që ne të jetojmë si udhëtar, jemi si mysafir në këtë botë, duke qenë se është e shkurtër, ajo që ne na takon është që të shfrytëzojmë çdo frymarrje tonë, jo çdo ditë ose çdo moment, por çdo frymarrje tonë në mënyrë që veprat tona të lënë gjurmë edhe pasi ne të largohemi nga kjo botë. Veprat tona që lënë gjurmë edhe pasi largohemi nga kjo botë janë ato vepra që ne i bëjmë në mënyrë që t'i vinë në dobi shoqërisë edhe gjithë njerëzimet. Kaifa yumkinuna? Çfarë kujtojmë ne nga ata që jetuan para nesh, teksa tashmë janë larguar nga kjo botë? Cilat janë gjërat që kanë mbetur dhe ne e kujtojmë?
Ne kujtojmë dy gjëra, ose të mirat e tyre, ose të këqijat dhe dëmin e tyre. Ti o njeri, mund të zgjedhësh se me çfarë do të kujtojnë njerëzit pas largimit tënd. Nëse dëshiron të të kujtojnë për mirë, atëherë duhet të veprosh veprat e mira pa ndalim. Të mëshirosh njerëzit, të dhurosh për të varfrit, të respektosh më të mëdhenjt, të dhurosh dhe mëshirosh më të veqlit, të veprosh veprat e mira e si pasoj njerëzit do të kujtojnë veprat e tua pas largimit tënd nga kjo botë. Nëse ndodhe kundërta, njerëzit do të kujtojnë të këqijat e tua, prandaj ti po shkruan me dorën tënde veprat që do të mbeten në memorien e njerëzve pas teje. Fi'laka alladhi sayusajjil dhikraka ba'd rahilik. Jeta është një sprov, por si mund të kalohet ajo? Po, jeta është një sprov dhe Kurani e thekson atë. Allahu na ka sjell neve në këtë botë që të jemi punë mirë. Dhe që të bëhemi punë mirë, natyrisht që neve do të përballemi me situata pozitive dhe negative. Do të përballemi me mirësi nga Zoti dhe do të përballemi me sprova të ndryshme nga Zoti. Pra Zoti e sprovon njeriu me begati dhe e sprovon atë me vështirësi. Dhe aty provon qëndrimin që njeriu do të ketë. Në momentin që ka vështirësi, në momentin që njeriu duron, e kalon këtë provim me sukses dhe nga ana tjetër kur jep begati dhe ai këto begatit i ndan me të tjerët dhe i di që i ka prej Zotit të tij, atëherë e kupton sekretin e sprovës dhe e kalon me sukses sprovën e tij në këtë botë. Që njeriu dihet që në këtë jetë do të ketë gjithmonë sprova, do të vihet gjithmonë para vështirësive. Ndaj ne duhet kemi forcë, duhet kemi durim, duhet kemi paqen shpirtërore për të përballuar atë që ne sprovohemi gjatë jetës sonë. Ndoshta, nga që jam lutur shumë, unë me gjithë që tani si më shihni, jam në një moshë të kaluar, gëzoj shëndet të plotë. Sepse, para gjithë shkaje, në zemër kam besimin që nuk jam vetë. Besoj dhe tek o tjetra, që gjithë shkaje që i takon për kosh mërisë, nuk më prish fare. Me atë besimin e madh që kam për atë botën që është bota e vërtet, bota e përhershme. Një miku im që kishte studiuar filozofi në Kroaci para sa ditëve më thotë, të kam zili, të shoh që gjithmonë studion dhe për të ardhmen, sepse ne të filozofisë dim dhe bëjmë analizën filozofike të shkuarës, analizojmë ndonjëherë të tashmen, por ajo që është më e rëndësishmja, sepse të dyja këto kalojnë, çfarë do të ndodhë ne nuk kemi mundësi ta shohim. Po ju tha, si veproni? I thash, po, unë e kam bindje, që gjithë çka së gjithë tjetër vetëse një sprovë, e cila si të përgatit, të bënë gati për të kaluar tek bota e përhershme. Unë kësa i besoj. Halil, hajatu imtihan, tapan, tapan imtihan e ptila. A është jeta sprovë? Pa tjetër, pa tjetër që është një provim. Allahu na ka dhënë çelësat e mirësisë, na ka treguar të drejtën dhe të gabuarën. Na ka thënë, kjo është e pranuar e kjo është e refuzuar. Ty o njëri, Allahu të ka nderuar me mendje dhe intelekt. Allahu të ka qartësuar rrugën e drejtë dhe rrugën e gabuar. Nëse zgjedh të ndjekësh rrugën e drejtë, atëherë ti ja dole me sukses në këtë provim. Ndërsa, nëse zgjedh rrugën e gabuar, atëherë do ngelesh në këtë provim. Prandaj, kjo botë nuk është gjë tjetër veç se vend sprove dhe vuajtjesh. Njeriu duhet të ketë ambicie për sukses dhe të kërkoj suksesin atë. Ky është ligji i jetës. Në shkollë, universitet, martesë, familje të madhe, në çdo shtet dhe çdo gjë tjetër përballesh me sprovë. Është njeriu përgjegjës se çfarë zgjedh të lërë për ahiretin e tij, suksesin apo dështimin. Ma yatrukuhu li akhiratihi najahan aw fashalan wa huwa mas'ul an dhalik. Jeta e kësaj bote është një sprovë. Këtë të vërtetë ne na e tregon Allahu në shumë ajete kuranore ku na thot, është ai që krijoi jetën dhe vdekjen, edhe ju krijoi ju për t'ju sprovuar. E ka bërë stoli, e ka bërë këtë jetë e ka zbukuruar, por në të njëjtën kohë qëllimi i kësaj është që njeriu të sprovohet. Sprovat ne na bëjnë të njohim veten tonë, pra uljet edhe ngritjet. Sprovat në këtë botë nuk janë vetëm
të këqia, janë edhe sprova pozitive. Njeriu sprovohet me shëndet, njeriu sprovohet edhe me sëmundje. Në një hadith profetit ton sallallahu alaihi wasallam që tregon që besimtari është gjithmonë i fituar përballë sprovave, shprehimisht hadithi na thot në këtë formë që është për të çuditur gjendja e besimtarit. Çdo gjë që e godet atë është në të mirë të tij. Nëse e godet një e keqe, ai duron edhe merr shpërblimin e durimtarve. Nëse e godet një e mirë, ai falenderon dhe bëhet prej falenderuesve, me shpërblimin e falenderuesve. Gjersa, mua më ka dhënë besimin, ky besim më shërben dhe performimin intelektual, ky besim më shërben për gjithë veprimtarinë time që të shmohet si moral, dhe e kam bindje që me këtë bazë, kështu do të vazhdoj. I lutem Zotit, kërkesën që unë kam, të vetmen kërkesë, është të më dhërë në sprovë, po të më bështes, të mos dështoj. Kështu dua të vazhdoj çdo ditë, deri aq sa ai të më dërgoj telegram. Në përgjithësi, njerëzit her pas here e shpërndajnë durimin e tyre, e shpërndajnë përqendrimin e tyre tek e kaluara dhe tek e ardhmja. Dhe në këtë moment dëmtojnë veten e vet dhe dëmtojnë mundësinë për të bërë detyrat e tyre të momentit. Një njeri që mendon të për shembull vuajtjet e të kaluarës, ai është në ankth, edhe është në dëshpërim, dhe është e vështirë që të gjejë fokusin për të bërë detyrën e tij dhe për të bërë punën e tij, edhe për të qenë mirënjohës ndaj mirësive të tij, të cilat është vështirë t'i dalloj. Ose një njeri që jeton me për shembull me mirësitë të shkuarës, me kujtimet e bukura të kaluarës. Edhe ky njeri mundet që të humbi shpresën për të bërë gjëra të mira sepse tashmë i duket vetja sikur është në një shqetësim të madh, në një vështirësi të madhe që nuk del dot nga ajo. Apo nga ana tjetër, në momentin që njeriu mendon për të ardhmen, mendon jeton me ankth për të ardhmen, jeton me stres për të ardhmen, jeton me duke i dëshpëruar apo me frikra të ndryshme se çfarë do të bëhet me mua në të ardhmen, atëherë kjo është absurde sepse ajo nuk ka ardhur akoma dhe ai e shpërqendron durimin e tij, e shpërqendron fokusin e tij dhe i dëmton mundësinë dhe i heq mundësinë për të bërë punën e duhur në të tashmen. Prandaj koha jote më e mirë është koha në të cilën ti jeton. Në momentin që jeton në tashmen, ti merr shije nga jeta, ti merr gëzim nga jeta. Dhe duke shijuar mirësitë e Zotit, duke jetuar me gëzimin e këtyre mirësive, ti kryen detyrën tënde të një falënderimi shpirtëror. Besimtari i zgjuar është ai njeri i cili jeton momentin, shfrytëzon momentin dhe punon edhe mendon për të ardhmen. Pse ne duhet ta shfrytëzojmë dhe ta jetojmë momentin? Sepse jeta jonë është ashtu siç e kemi përmendur edhe më herët, përbëhet nga frymarrjet tona. Edhe ne duke qenë se nuk e dim cili është momenti jon i fundit në këtë botë, duhet ta jetojmë çdo moment sikur ai të jetë i fundit. Por në të njëjtën kohë duhet jemi edhe vizionar, duke menduar edhe për të ardhmen tonë, në mënyrë që përfundimi jon të jetë sa më i mirë në këtë botë dhe fillimi për në botën tjetër të jetë ashtu si përfundimi në këtë botë. Al-insan ma'murun an ya'isha hayatahu wa zamanahu wa waqtahu. Njeriu është i urdhëruar të jetojë jetën dhe kohën e tij, por në të njëjtën kohë, ai është i urdhëruar të mendojë për të ardhmen e tij, të familjes, të vendit dhe të kombit të tij. Të mendojë se si mund të përkujdesen për këtë tokë, si mund të përhap mirësinë, si mund të lë gjurmë për ata që do të vinë pas nesh. E shkuara, e tashmja dhe e ardhmja janë vazhdimsi të njëra tjetrës. Ajo çfarë veproj tani është bazuar në atë çfarë kanë vepruar më herët, dhe tani në të tashmen do të lë vepra mbi të cilat do të ndërtojnë ata që vinë pas. Shumë kënd e kaploi brenga dhe shqetësimi, duke u zhytur në të e duke humbur qëllimin e tij në jetë, si dhe duke u privuar nga çdo mirësi e saj. Por a ja vlen gjithë kjo mërzi, gjithë kjo brengë e shpirtit? Zoti në jetë na jep brenga, na jep shqetësime, po na jep gëzime, na jep edhe lumturi. Neve duhet që t'i lexojmë drejt këto. Në çdo moment duhet ta dimë që vijnë nga Zoti, dhe duke qenë se vijnë nga Zoti, në momentin që ato janë brenga dhe vështirësi, ne do mbështetemi tek ai dhe do presim ndihmën e tij, duke punuar, edhe duke i bërë ato që neve kemi në dorë. Por në momentin që e shikon jetën si dëshpërim, edhe e shikon jetën si vuajtje, atëherë kjo është një pengesë për çdo përparim. Kjo është një pengesë për çdo zhvillim edhe çdo përmirësim të njeriu. Pra në momentin që
shikon vetëm gjërat negative në jetë, do përballet po me të njëjtat gjëra negative. Në momentin që shikon mundësitë që Zoti i ka dhënë, atëherë pavarësisht se dyert mund të mbyllen, dhjetra të tjera mund të hapen, sepse i Zoti gjithçka është Zoti. Dhe sikurse thuhet në Kur'an, nuk dëshpërohen vetëm se populli jo besimtar, nuk dëshpërohen vetëm se njerëzit e çudhëzuar. Një njeri që ka besim në Zotin nuk mundet të futet në dëshpërim dhe nuk duhet të futet në dëshpërim. Siç e tham pak më sipër, jeta është e shkurtër, por shumë e çmueshme për njeriu. Ndaj njeriu duhet punoj fort me veten e tij, në mënyrë që të mos bëj kurrë në dëshpërim. Edhe në momentet kur ti përballesh me sprova të vështira, duhet dish ti jesh vetvetja, duhet dish të dalësh nga brengat, duhet dish të dalësh nga hallet. Dhe kjo vjen vetëm nga forca e madhe shpirtërore që ti ke, nga mirësia që ti përcjell, nga vepra që ti le, sepse në fund fundit ne jemi kalimtar në këtë botë dhe asgjë nuk është e përjetshme. Gjithë mehma dhënë lë insan anëha tawila, fahja kasi. Sa do që të mendoj njeriu që ajo është e gjatë, jeta është e shkurtër. Duhet të përfitojmë nga çdo sekondë saj, çdo moment të saj. Në jetë hasim vështirësi. Si ti shërojmë ato? A mund të jetoj njëriu me breng? Pa tjetër, është e natyrshme që njëriu të jetoj me breng. Nëse njëriu përballet me një situatë jo të kënaqshme për veten e ti, apo i friksohet diçkaje, a i jeton me breng. Por kjo nuk nënkupton izolimin nga njerëzit dhe të jetosh me frikë. Brenga këtu synon që njeriu të ndërtoj një jetë të mirë dhe me vazhdimësi, të ndërtoj themele mbi të cilat do të bazoj veprat e ti të mira për të tjerët. Kjo pra është brenga e lavdëruar dhe dëshiruar. Por brenga e pa dëshiruar është ajo e cila të izolon nga njerëzit, qëndron në shtëpi, braktis familjen dhe njerëzit rrëtheje. Kjo është sëmundja dhe njeriu nuk duhet të vazhdoj me të, qoftë jeta e tij e shkurtër apo e gjatë. Jeta e kësaj bote është shumë e shkurtër edhe ne duhet ta shfrytëzojmë çdo moment saj sikur ai ishte i fundit, pa brenga edhe pa shqetësime. Ne profeti jon alayhis salam na ka dhënë një formulë të artë në mënyrë që ta jetojmë këtë jetë larg brengave dhe larg dëshpërimeve, gjithmonë duhet shikojmë ato që janë në një gjendje më të keqe se sa ne, në mënyrë që ne të jemi falënderues për gjendjen në të cilën ndodhemi. Çfarë bën njeriu nuk e di, por di shumë mirë çfarë nuk ka bërë. Sidomos, çfarë nuk e ka bërë mirë, mua kjo më shërben. Nuk kam pasur pak dështime, por asnjëherë ato nuk më kanë stepur. Nuk kam qenë në pak sprova, asnjëherë nuk më kanë stepur, sepse janë sprova të cilat, kur i realizohen, kur i tejkalon ato, bëjnë një përboj më shumë. Në këta aspekt, mendoj që gjithë se cili prej nesh, të mësoj shumë nga librat, po të mos harroj që disa çaste, duhet ja kushtoj kontemplacionit, të shoh çfarë bëri, si e bëri, dhe gjithmonë të synoj për ta bërë dhe më mirë. Po të zihet dita, po të zihet çasti, po të zihet më pal periudha kohore. Një miku tim, pedagog i nderuar këtu në universitet, më thotë, nuk të kam parë asnjëherë të mërzitur, dhe kemi rënë dakord, nuk kemi kohë të mërzitem. Kjo është arsyeja që në periudha të tilla, kur përgatitemi, të mos jemi më të vetes. Në fen ton, Islamin dhe në të gjithë fete tjera, nuk i lejohet njeriu të bie në pesimizëm, për arsye se pesimizmi është një gjendje jo e mirë për njeriu. Njeriu me besim të fortë, me zemër të fortë e besim plot nuk bie në pesimizëm. Sido që të jetë situata, nuk duhet të biem në atë gjendje. Ne duhet të bëjmë dy gjëra. Së pari, dorëzim i plot tek Allahu, tek krijuesi madhështor, dhe së dyti, menaxhim i mirë dhe vlerësim i të gjitha shkaqeve të nevojshme. Sado e vështirë dhe e rëndë të jetë situata, nuk duhet të biem në gjendje pesimizmi, sepse ekziston Allahu fuqiplot, i cili është në dijeni të gjendjes tonë. Ne mund të kërkojmë përzgjedhje të këtij problemi. Sërisht, pesimizmi është sëmundje dhe nuk mund të pranohet tek njeriu. وليست حاله صحيه لا نقبلها لانسان. Besimi është mirësia më e madhe e Zotit për njeriu. Një jetë me besim dhe në lidhje të vazhdueshme me Allahun është burim qetësie dhe lumturie të vërtetë.